Oh, Bruno, nós temos ido na bolsa nem pode que estão no armário para chegar com a Mrena. Oh, que bom pessoal, lixo! Até o tipo de vídeo nesse outro mês, hoje, prêt! Ah, está agiu! Falemderit shumë që e ki gjithë kohën dhe mundësime, komentu i par, Allah ishtë për blet! Falemderit tjetër për supportin, I love you all! Shqenë e video nëse o super fire! Hello, ku jeni shumë këmëse me në Amzalaps TV? Unë jam Amzalaps, sëllë janë e këtëmi në video tjetër, vëqë para si me në njës videos, e din se sajën mës, harani me bu, subscribe channelin për më bu pjesë më family, like video në dhe butonin e zilis me bë all me your notification site kër postojnë atë video edhe kër hymë në live streama. Edhe fulloj së rrëmë Hamza Mëtë 25, Hamza Mëtë Lama Fë TV, uvej së ndërlajmë vë ty që 7, linka të kitë qëtive keni posht në description. Polke Maps Family, qka kjo video? Nështë e keni po prej thumbnailet edhe prej titullet se qka mund më konë kjo video? Kjo video është që ju ku më shkryt shokve një pytje interesante. E cila ajo pytje është kjo këtu. O bro, nëse në Shenamburg, se një poshet kështë ronë men, për shka kam ronë mrena. Edhe i kena pyqet interesante nga shok të mi. Shtu që, shkojna me pyqen e por. Shkojna me pyqen e por, shkojna me largimin e por ndaj shokit. O bro, nëse në Shenamburg, se një poshet kështë ronë nërmen, për shka kam ronë mrena. Edhe kene një pyqe legendare, e cila është, në më thonë ju ishin në skin shokit këtu, për peshë. O, kjo në thonë le, dhe nërma nuk ja nxerë e emrat dhe fotot e kush janë këto se kushin në Instagram, se du të më respektu privatsia. Mirë, po e kina një story me këtë shokin këtu, për peshë, ama nuk e di am në johët me kalzu këtu para kamerave, para publikut. Êshtë më thonë me një story shumë interesant që në kom të bu për pak një puta vaki për një gjusë litre peshë. Ama s'ka lidhe, okej, s'pa kalzoj që se t'ja mëj me kalzu. Së që shkojna me reagimin e dytë, dhe më thonë e keni po pyqen edhe përgjigja është kanë gabu personin. Wow, kanë gabu personin, dhe më thonë like, që ki shoki like. Bravo, maj forti! E kanë gabu personin, dhe më thonë Hamza i mirë, i urë, Hamza bubreci nuk ish kërit me kom. Për që atë e kanë gabu personin. Kështu që nëjës, më pëlqejti që kjo. E dha go. Kështu që nëjës, që kjo përgjigje më pëlqejti. Unë ka pëlqy. Wow. Qëfar përgjigje nga kjo shoku tjetër. Oh my god. Në më thonë pykja është e një që ja ku më bo shokve dhe përgjigja është për më shtrim në ashta. NOOOOO! Hamza është më shtrus! Hamza o manipulus, a jam më shtrusënë? Po? Po? Po, më shtrusë, amë? Kështu që shkojna me përgjigjën e fundit dhe kjo mund të më koni super përgjigje interesante. Nuk i t'ja më rëmi thonë edhe përgjigje. O bërë nëse më fshenë, nëse një i po që t'kisht onë në përshka ku më rëmë rëna. Edhe haveri, shkënun. Une me 500 gjallët gajri tjera, shifë e këtë që ka të shkënun. Këtë thoi 100.000 pun i kam, 100.000 gajri i kam. Vesh ki haveri, personi i porë në dunjohë, që thot i kam 560 gajri. A ma shumë se 16 vjetë si ka. Oke, më pëtëm u le, i din ato që janë përgjish do me thonë, e shohin përgjishin e tyre në video, se vete nuk e shohin, se nuk e nëzire do me thonë e mrat. Kështu që dhe e përdu me i thonë tive shohin, falim dhe i që janë përgjish, edhe valoj, byloj, si u këmë kaldu se a jam të bo video, a jo. Kështu që falim dhe i këtive shohve, që poktën e kanë do kohën, edhe janë përgjish për muje, janë përgjish për muje, falimderit shumë, edhe ju falimderit shumë që e keni do kohën për me shique këtë video. Kështu e një më thonë më dhe shpresoj që t'ju këtë pëlqish kjo video, falimderit që e keni këtë video në deri në fund, mësë harani me bo like, share, subscribe, edhe shimin e video në tjetër, peace out!